Në takimin që kisha me ministrin e punëve të jashtme të Zvicrës dhe me ministrin e Liechtensteinit, biseduam për mbështetjen nga këto vende sa i takon zhvillimit ekonomik të Kosovës dhe sjelljes e investitorëve të rinë në Kosovë, si dhe për antarësimin e Kosovës në organizata të ndryshme ndërkombëtare, ku besoj që për të dy fusha do ta kem mbështetjen e tyre. Ndërsa me homologun tim zviceran kem adresuar edhe çështjen e pensioneve për qytetarët e Kosovës të cilët kanë punuar në Zvicër, ku së shpejti presim vendime pozitive.